Është e kotë, edhe ky sulm do të gëlltitet tërësisht nga zhdukja. Bashkojini fuqitë tuaja në një të vetme! Shkëlqimi i së ardhmes! Shpërthimi i imperit mbretëror të luftëtarëve! Tani do t'ua tregoj unë forcën e madhe të zhdukjes totale. Ne nuk do të humbasim kurrë, kurrën e kurrës kuru. Nuk ka rëndësi se sa shumë vështirësi na presin në të ardhmen tonë. Ne gjithmonë do t'i bëjmë ballë atyre edhe do t'ia dalim mbanë. Unë tani jam e sigurt që gjërat do të vështirësohen akoma më shumë, por ama Ne do të bëjmë çmos për ta tejkaluar atë, por ne duhet të shfaqim buzëqeshjen tonë. Edhe pavarësisht gjithçkaje ne, s'do të harrojmë kurrë të buzëqeshim. Dhe të gjitha duhet të bëjmë maksimumin tonë. Qepe gojën, çdo gjë do të shkatërrohet. Shndrisni! Luftëtarët e bukura të buzëqeshjes! Çfarë? Ju e tejkaluat zhdukjen? Kjo s'është e mundur.